Përshëndetje dhe mirë se vini me Noli Show këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Noli Show transmetohet ekskluzivisht në televizionin Albanian Culture TV. Pra televizioni Kultura Shqiptare është në ndër televizionet më të vjetër në diaspor. Sot kemi të ftuar një veprimtare, poete edhe ish luftetare e ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Patriotizmi saj filloi qysh nga fëmëria dhe deri që përfundoi në ushtrin dhe e mbrojti Kosovën. Besa poete, edhe këngëtare, besa edhe publiciste. Kam derin sot që do ta kemi këtu mësafer të ftuar zonja Shevçete Gosalci. Pra Shevçete, mirë se ke ardhën edhe mirë se të ka pruar Zoti. Më të dërgu të drejten, kam bërë një hulumtim shumë të madh edhe me të vërtet. Besoj që kjo intervista jonë do të na zgjat shumë. Edhe besoj që dëgjuesit do të kanë edhe çka të ndëgjojnë me të vërtet rrugtimi yt ishte. Një rrugëtim me të vërtet brillant. Pra, kështu, mirë se ke ardhë. Mirë se ju gjeta, Noli Show, faleminderit shumë për ftesën juve dhe gazetarës Jeta Beqiraj, e cila më kishte rekomanduar në emisionin tuaj. Përshëndetje për gjithë bashkëtetarët shqiptarë në Amerikë dhe kudo në botë. Shqipqete, dhe gjo, 11 fëmijë. Pash 11 fëmijë, jeni rritë me një trujezë shumë të vogël. Edhe sa mujta me kuptue se ishi qenë një familje shumë e harishme, një familje shumë e bukur, po një gjë që më ka shtyrë edhe më ka metu të dyqyrë si kur peng edhe ishte një knaci kur e përmenet edhe një hal aramize, me të vërtet. Kështu që duat të di të fillojmë bisedën e partë të zhvillojmë me juve, fëmiria juve si ka qenë, të lutem na tregon. Po, jam rritur në një familje tipike shqiptare, tradicionale, si që kanë qenë në atë kohë gjitha familjet, po thuaj se shumica. Kemi qenë 11 fëmijë, 10 prej cilve jemi gjallë, nga prindrit Ismaili dhe Gjyla. Unë kam lindur në fshatin Mares, komunës e Prishtinës, vitin 1970, dhe në vitin 1971 kemi ardhë në Prishtinë, në kryeqytetin e Kosovës. Këtu jemi rritur, këtu jemi shkolluar në kushte të rënda ekonomike, si që kanë jetu në atë kohë shumica e shqiptarëve në Kosovë, duke pas parasysh rrethonat e atëhershme ekonomike. Babaim ka qenë me profesion floter i diplomuar, dhe më thonë atër me kualifikim të lartë, para prakisht kishte punu minator dhe keni parasysh se si ka mujt me na ushqy dhe me na shkollu 10 fmi rrethona shumë të vështira ekonomike, ka punu edhe tokën. A i ka qenë një adetar i lindur. Dhe ajna ka frimzu, ajna ka mësu të njetën se si me dasht atë dheon dhe me punu ditë e natë për te. Të më thonë, mënyra se si a i qasë e njeriut ishte shumë, them një shembul, jo pse ka qenë baba jonë, po ka qenë një njeri që të njetën kohë edhe e ka mojt një lojt distance, por të njetën kohë të ka dasht shumë, të ka respektu dhe ka punu aqë shumë, në e ka dhonë shembullin më të mirë se si edukohet një fëmi edhe si frymzohet me punu e me luftu për atë dhe. Në kohën kur keni shkuar në shkollën fillore, nga ju lindi juve ai patriotizmi, unë kam disa të dhona, qysh nga fëmiria ti e kishe pasën atë guximin e atë dheut tonë, e kishe pasën atë guximin që gjithmonë, edhe pse ka qenë e koha e ish Jugoslavijës për para edhe në përshkolla, disa sene kanë mujtë mu thonë, disa s'kanë mujtë mu thonë. Qka ka mujtër me vrejten, ti kishe qenë një ndër personat që vetëm kështu edhe tjetër s'ka? Po të thash, ne nga familja kemi marë atë frymzimin, motivin, edukatën, atë dhe dashurin. Burimi aty ka qenë, sepse në familjen tonë gjithmonë është folë, se si me u shliru prej Serbis. Do me thonë, edhe agjallartemi, edhe
farefisi i gjonë, do më thonë, si familje modhe që ishim ata shpesher mblidheshin dhe bisedat matë shpeshta kanë qenë gjithmonë si me ushliru prej servis. Dhe do më thonë, duke pas atë ndjenjë, atë motiv, atë frimzim, edhe unë si fëmi e kam rujt, e kam marrë dhe jam mundu të njëtën me kultivu dhe me punu sa të më e sa di për vendin tim. E kemi dhonë një kontribut të vogël, më i me thonë modest, sepse ka familje që janë sakrifiku, janë martirizu, janë fliu për këtë vend. Ne fillimisht rinin time e kujtoj me ato përpjekjet e pareshtura të popullit tim për çlirim, do më thonë, mbaj men demonstratat e vitit 1981, kur forcat sërbe i kan sulmu studentit që urqun protest, me 11 mars vitit 1981, dhe disa prej tyre, duke i ndjek policia, kan ardhe dhe në familjen tonë, dhe në lagjen e spitalit, se ishte shumë ofër fakultetit teknik, ku shumica prej tyre ishin student. Dhe nga jo kohë, do më thonë, gjithë shka ka marrë një kohje, do më thonë, prioritet i familje sonë ishte kjo, do më thonë, se si qlirohemi. Dhe në vazhdimësi kom punu në drejtjem, pas ta i mbaj me në vitin 96-97, kam qenë në zonëse e shkollës së mesme të mjekësis, bashkë me motrën ti me kumërien, kemi qenë një klasë. Kur unë e kisha shkru një poezi për, ishin fillimet e mija, e kisha shkru një poezi për ushtarët shqiptar që po vriteshin në isharmatën Jugoslave dhe ktheheshin në arkivole të salduara, dhe në atë ku e kom pas vllaun e madh ushtar, si nxon se e kom nia dhimbjen e njerëzve, si ishte një heshtje e hekur sepse regjimi mbante në pranga, dhe më thonë, gjithë përpjekjet, sa do të më dhohet të vogla, përpiqej të mbulon të me media që në Kosovë është gjithë shka në regull. Por, unë e shkruva një poezi, shta mund të kujtoj një varg, pse shqiptarit të shkoj ushtar dhe nga atje të kthehet i vrar, dhe zakonisht ktheheshin të masakruar, të torturuar, të mbytur me tortur, pikrish në ditën e fundit të shërbimit ushtarak, do me thonë, ndodhi rasti në Paraqen, kur tentuan të avrisnin Aziz Kelmendin, i cili mori edhe hakun e shokve të ti dhe e mbytën me tortur. Kështu që gjitha ato përpjekje na vedisuan, do me thonë, ishte edhe një vedisim i popullit, si të krijonim të formonim një lëvizje, të zgjeronim, do me thonë, dhe të arrisnim në masat populore në ngritjen e vedijes për qlirim. Do me thonë se nuk do të arrije i liria pa luft as njëherë. Dhe kështu që filluam, duke i parë, do me thonë, demonstratat e vitit 81, mbyllja e shkollave, vitin 1981, 88, 89, protestat e mëdha të studentve, të minatorve, përjashtimi punëtorve nga puna me një shtator të vitit 1910, kur ishte, do me thonë, një vendim i Serbisë të asoj kohë për ti përjashtu gjithë punëtorët shqiptarë në Kosovë, suprimimi autonomisë së Kosovës të vitit 1974, shkelja të drejtave të njeriut, apartheidi që po ushtrojë në Kosovë, burgosjet, persekutimet, vrasjet, bastisjet, përndjekjet, mërgimi, pastaj njerëzit disa që përndiqeshin. Unë isha studente në vitin 1989, studente vitit parë në fakultetin e ndërtimtarisë të asoj kohë, dhe ndodhen përndjekje të mëdha të rinjve shqiptarë për të shkuar detyrimisht në armatën Jugoslave,
dhe shumica prej tyre për të mos shkuar në armatën Jugoslave, po merrnin rrugën e mërgimit. Pastaj ndodhen helmimet, helmime marramense, dhe më thonë që edhe sot janë enigmatike, sepse kanë punu shumë agenturat sërbe për të mësu shpalosu në dritë çka ndodhin krejtat helmim të nxënësve dhe studentëve shqiptarë. Pastaj vrasjet e në për demonstrata, baj me në vrasjen e Shukrio Bertinces, Ilfet e Humollit, 17-vjeçare, një baj 17-vjeçare. Pastaj në luft, Hyreminit, Gjevladrovsit, Ylka Domit, e shumë heroinave të tjera. Prandaj Burgosjet, sepse ky popull ka mbajt me qindra vite, me mira vite burgje për të ardhur deri te kjo ditë. Më thonë, asgjë nuk ka ardhur lehtë, ka qenë një errësirë totale në ato vite, është dosht shumë vigjilencë, shumë disiplinë, shumë kujdes, shumë dashuri dhe përkushtim për ta kryer një detyrë për atë dhe unë. Do më thonë, në vitin 90 ndodhi edhe një, mund të quaj një mrekulli e parë, që po e then të atërsirën shekullore. Një grupi të rinjve u mblodhen për ta themeluar lëvizjen e pajtimit të gjaqeve, e cila gjatë vitit 1990-91 sa punoj, pajtoj mira gjaqe dhe nga tresa që armisë ndër vite kishin punuar për ta përqarë popullin shqiptar, dhe mendoj se lëvizja e pajtimit të gjaqeve ishte ai pragu, si me thonë, ose ishte një lloj paradhome për të hyrë në ushtrinë qlirimtare të Kosovës. Ndëgjo, ti i thove, ty e se gati ketë, po mu po mjetë peng, se unë po mduhet të rikthehem prapë edhe një gjë që më ka prekur, edhe si të rrehi mësuesja Arife me shkop në shkollë. Dua të kthej me të vërtetë se kemi kohë, edhe dua të dija të detajet, edhe ajo fëmijëria jote ku jemi ende, ajo si ka qenë në ato farë lëvizjet të tua, edhe ato se ke qenë ti shumë e re, edhe kur të kanë thonë që hej shuj se nuk banë mu thonë kjo, ti ke dalë edhe ke thonë gjithmonë. Po të them të drejtën, kam qenë një fëmi kureshtar, si që është dhe fëmi, edhe jam mundu ta marë matë miren nga mësimdhonja që në është ofru, dhe me keqardje, po e them këtë, se kam thënë edhe në një emision tjetër, ishte një fati keq, do më thonë që e kisha një mësuse të tilë, sepse mësusja gjithmonë është një simbol i dijes, do më thonë, të se cili njeri ngulitet në kujtesi, një kujtim i bukur, dhe une kisha parasysh se mësusja është si kur nona, mësusja është e doshën, është e ofërt, është, do më thonë, kisha shku në shkollë me atë të bindje, por fatkeqësisht, po e them me keqardje, do më thonë, se duhet t'i themi, tani ka orë kua t'i themi gjonat reale, mësusja ime, ma vonë e kom kuptu që nga veprimet që bënte, që ditë e shasisht e mundur, do më thonë, nëse ishte dita e shkollës dhe ne angazhojmë për me këndu, gjithmonë, se kam ditë edhe me këndu, kam pas një talent të vogël, ajo cilën kong në pytke për dënë me këndu, nëse unë e kom përmend për shemë një kong, kënojshëm atër kong të Shqipëris, do më thonë, gjithmonë ma prishte planin, jo kjo s'bën, ajo bën, kjo duhet, kjo s'duhet, dhe mboj men në klasën e tretë, për 28 në, për 29 në tërë, atër, 29 atër, të ka qenë, po. 29 në tërë, i festoj, për derisa një në familjen tonë e festojnë 28 në tërë. Do me thonë, kështu në heshtje, po kemi pas ato bindje tona para prake se qka është e jona, edhe mësusja në dha me vizatu një vizatim për 28 nëntorin. Unë i kisha vizatu dy solitera, se atë vizatim e kom pa dhe mas një 30 vjetë,
do më thanë qytetin dhe mes dy soliterave një flamur ku shkrunte urime 28 nëntorin. Dhe të gjithë e kishin shkru 29, veçun edhe motra ime 28. Ajo me shumë që di do më thanë në qiti parashokve tha pse 28. Edhe ju përgjigjet. Po, thash 28, na kështu e kemi mësu në familje, sepse ajo përmes meje po merr dhe informatat për familjen tonë, për si familje identifikume, si adetare, sepse fatkesisht ma vonë e kom kuptu se mësusja ime kishte qenë në shërbim të shërbimeve sekrete sërbe që kanë punu në Kosovë. Ajo ka qenë motra e Halit Tërnovësit, që ma vonë e kom kuptu kur jam rritë dhe më thonë se si fëmi nuk i kom ditë pse i ka bo këto, që ka qenë një spion i njohur dhe më thonë i asoj kohë, sa njerëzit i ka vurgose, i ka torturu, ka punu në UDB-në e Sërbis të asoj kohë. Dhe para prakish më kishte thonë me marë, me ja punu një thupër me cilën ne orientoheshim në hartë në orën e gjeografisë dhe me atë thupër do të thonë ka rre deri sa më kanë pikë durt gjak dhe do të thonë e bënte me shumë kënaqësi. Tash e kujtoj se si më do të thonë nuk ishte kur farë ndjesie pse isha një fëmijë dhe isha pa shërë do të thonë po e tregoja hoptas atë çka po ndodhte në familjen tonë. Po do të thonë për atë kohë kanë qenë jo veçun, por shumë të tjerë. E njëjta më ka ndodhur edhe në vitin e parë Shkollën e shkollës mesme. mesme, kur jam arrestu nga policia sërbe për herë të parë, por nga ajo poezia që i kisha shkru, profesoresha ime e gjuhës shqipe e kishte vu në koridorin e shkollës si një poezi e zgjedhur. Dhe pa prit pa kujtu kanë ardhur policia në shkollë dhe më kanë arrestu. Do Wow. më thonë kom qenë 14 vjeqare, 15 vjeqare, do më thonë Not go. moshe e re edhe nuk e dita për çka, do më thonë deri sa më qunë atje nuk më tregun, mërën ashtu me uniformë shkollës. Dhe njëni nga polis më pyti tha, a ke shkruar edhe poezi të tjera? Tash po konsultoheshin me vete, atëherë ka pas edhe policë shqiptar. Edhe ndërkohë në atë zyrën e tyne me një pritje kështu dukej shumë fisnike nga ona e tyre, sepse i kishin metodat e tyre për t'i bindë njerëzit. Edhe njëni nga ta që ishte shqiptar, në një moment caktum, kur dy të tjerë po konsultoheshin me vete, më tha, shko tha merr atë poezi e varrose, nuk është ta koha e këtyre poezive, po vlën ta Kosova nga ngjarje ta, se të marrin qafë, dhe marrën ta krejt. Edhe më kujtohet e ka pas emrin Astrit, kur më nuk e kom taku atë njeri, por si e mitur që isha, më lëshuan, dhe aty e kuptova se më kishte spionuar kujdestari im i klasës, Mustaf Kastrati. Çka të them, do me thane, kom pas një fat keqë, zakonisht në për... Si ka qenë E aku, gjithë... më duket se ju me një kohë jeni rëzu edhe familja juve ka marrë një lajmë edhe kanë thonë se ti ke vdekë edhe ata janë përgatitur, sikur me vdekë ti, kur të kanë pa Po, gjalljen që ditë. Po, në gjarjes minis, do me thonë, ishim shumë fëmi, po atër kemi shku krejt me shokë dhe me shoqet klasës, që kemi pas edhe fëqinja të afer. Kemi shku ka 7-8 fëmi dhe të fëmi në shkollë bashkë, kemi kalu aq mirë, do me thonë, i kemi ndihmu njëri tjetrit edhe në detyra, edhe te loja, edhe te mësimi, edhe gjithçka kemi bërë bashkë, do me thonë, jeta sociale ka qenë shumë më e pasur se tash. Ka, edhe siguria ka qenë më e nalë, do më thonë, ne kemi pas besim të një këjshim e lonë edhe fëmin, do më thonë, e në ndërko ishte fundi i vitit të parë
të shkollës mesme. Me kishim musafir dhe motra ime që ishte në klasë, nejti në shpi për me ndihmu nanës, nuk e në shkollë, unë kisha me u pyt, me mbyllë edhe një notë, dhe njërën motër timen të tretën, e mora për dore për me shku në shkollë dhe gjatë rrugës e kom pësu një aksident komunikacioni, do më thonë si këmsore, më ka shkel një vetur, i cila ka orë nga mrapa, nuk ka dhënë shenjë, dhe ndërko kisha pasmet në rrugë, do më thonë ishte koha e mëngjesit të orat 7:00, 7:30. Dhe afër nesh ka qenë ish menza e studentëve, që në atë kohë ka qenë ajo ndërmarja Ramisadikut, po punohë i menzë, dhe më thonë, ishte rrethuar me ato shenjat e tyre, me ato simbolet, dhe më kanë të regu se kom betë pa vedia aty. Wow. Dhe më thonë, vetura më ka kalu me dy rotat në përkomen e djatë, dhe kom pas disa thyrje, disa lëndime shumë trona, e kam humbe dhe vedien. Ndërko motra ime është këthy në shpe dhe me nëzi ka fol, të regon të baba im, tha, hini në borë dhe po mundohi, tha, me fol, po vetë që ka hop gojë, nësë mëjke, tha, me qitë zo për gojë. Baba im se baci, këmë thonë, ka qenë të evadit bashkën, se ka qenë te për punëtori madhë. Edhe, tha, ja, këtheva ujtë, edhe ajo me njerë kur foli, thot, veç, se shef, më thonë, familja, thot, shef, këne ka shkel një kërë, thot, edhe e ka mytë. Ndërko ka në ardha, tërë s'ka pas telefona. Nuk ka pas telefona, ka në ardhë krejt familja të spitalit. Kom nejtë në 5-6 orë, 7 orë, nuk e di. Por, ndërko, sa ata ka në ardhë, me atë lojimin e parë, se motra ime ka thonë se ka vdik, ata kanë fillu me i thirë, dhe më thonë, tafër, me i thirë kojshim, me i thirë familjartë për varrimin tim. Dhe është shumë interesant. Edhe kur ju kanë po juve gjallë, kur ju në shku në shpe. Po, dhe më thamë, dhe për, ta them edhe një detaj, tre, kemi qenë klasa para 6, ndër klasët më të mira, për nga mësimi, po mendoj, e shkollës, dhe për një avdit, tre nëzënës nga ka shkel vetura, dhe më thamë, tret kemi pas, unë kam qenë e treta, e shpesh hera është një tartë, në atë ishin këta është frigja dhe me i qu diku një burek me tabli se këta i gjonë një qka. Do me dhënë ti pas ke qenë e treta dhe vërteta dhe mos ka ndodhë kur for probleme jo, ma? Jo, ma nuk ka ndodhë, por kur u këthym kemi arë me veturën e ndimës shpejt, jemi këthym shpejt, aty e kom pa se ishin kon bledhë shumica e familjarve, edhe kom pa hollën time, Daden Ramise. E tash më si dolem të Daden Ramise, do të na folesh pak për hollën tonë. Kom pa të qoj, do më thonë, dhe i kom pa unë njerëzit se si e kanë pregatit të varrimin të më, por dashti Zotja dhe shpëtova, nuk kom pas. Pasoja, pa mbarësisht disa i kom menagju ashtu si kom uj, po falë Zotit jam mirë. Ku thash, do të na folesh pak për hollën Ramise, se mduket aja ish kujdes për juve 11 fëmijëve gjithmonë, se mduket ju keni thonë se dajti keni pas largë, edhe keni tezë se dja keni pas ajo dhe keni pas në atë person shumë afër aty dhe jeni shku gjithmonë, me sa ke di. Nona ime ka qenë vajzë Hasreti, s'ka pas motër, i kemi dy doj, po në atë ku ka njetu në fshatin Stretzovs në Kamenicë, ka qenë shumë largë. Me shku nga Prishtina në Kamenicë, është doshtë me ndru 3 autobusa. Dhe nona sëherë ka shku e ka morë vishë min matë vogël, na thjesht edhe jemi rritë bashkë dhe kemi ndihmu njoni tjetëri, do me thonë, holla ime ka qenë Daden Ramise, cila ka qenë, ka jetu në Hajvali, në një lodgjë, në një fshatë ofër Prishtinës, po të them drejten, ajo ka qenë një fenomen, shumë e urtë, shumë e dashur, shumë e meqme, shumë punëtore,
gjithë shka kemi mësu prej soj, na ka mësu punë Edhe sa ko mujtën me pa, ajo kishte qenë dhe shumë një zonjë inteligente, edhe qashtë e televizionit atë, kur e kini pa për herë të pare, e ka thonë, jo, se o teknologi kjo. Po, me thonë të drejten, ajo, na juve shmit e tonë, vlaznit e motrat, edhe fmit e agjalarve, po, ishim ofër, do me thonë, kemi pas një 3-4 kilometra prej shpis, dhe kemi shku shumë shpesh, ajo na ka prit aq mirë si çdo hall që është pret një nepo se një mbes, por ishte shumë e dashur, edhe pse ka jetuar në kushte shumë të rënda ekonomike. Ajo ka ditë me u gëzu kur ti e shku dhe e ke pa atë gëzimin e saj. Na shkoj shumë bashkë me shoqet e kojshive që luj shumë bashkë të nditën, do më thonë, për me shku të holla i marrë shumë edhe shoqet e tona. Ajo nuk ka pritu kur e more në qëfar dore që kemi shku, është quna, ka bo mua vetë, edhe ka qëtë dikon viti 75-76, 56 vjeç, pa hinë shkollë, kur kemi shku, në një rast një 2-13 fëmi, ajo që ka gatu, se di një 3-4-5 tepsia, pite se se cili dhe i ke ndrysh, ajo të pëtë keqka po ki qef, me hongër për me ta vo qefin, do me thonë prej petullave, deri te ato jemiqet e ndryshme që ka dit me i gatu, edhe ata e këshin ble televizorin e parë, nësë këshin televizor, edhe ishte koha në bazë dite para lojmeve, kur dolin në televizor, para lojmeve në 7:30, dilte një apo dy filma vizatimor, ishte koha e prollave për fëmi, dhe në momentin që ka dolin filmi vizatimor, ai njëni djali hollës ka qenë shumë humorist dhe vaj, tha, apo do një tha me dojnë një a dy, na fmi kur e shtorës këshim pa televizor, na tu i thonë dy a dy, aj, sigurisht e ka ditë orën e këqyrë ke orën, se a ko, kohë edhe për një, edhe ja bënë të kështu me kështë televizor, të këtash dhe edhe një, na këtë fmi naiv të e këqyrë, të e po, që ka pëndohë, qëfar gëzimi me e po ato figurat, edhe mbas lojmeve, filloj një ndeshje futbole, që na si kemi qenë ulkri, kemi reagu në mënyrë shumë natyrshme, dhe më thonë për një njerit që nuk e njef teknologjin, së më ishë shumë e marrë me mend që është po vrapoj njerëzit në për ekran. Dhe ishtin fmi, 5-6 vjetë që është dekret normali, po ata që i këshin kuptu, për na shofin me që fa reagime, po bojmë një pa frim të e këshirë televizorin. Ajo tha o lejk, min tha musingos, ta se këto se kjo tha është teknologji, tha kam rrita teknologjia, edhe e di për cilë ke filmat në atë kohë, na i spjegoj ke se filmat ishin përkthime në gjuhën sërbe, e ka dit edhe gjuhën sërbe, na i përkthej ke dhe ramize filmat. Edhe pse ka qenë një krua që shumë e rej, ka mbet e vej, ka vdek burri, ka rrit 6.000 jetima, e me shumë peripeci tjetës, po e ka dhonë shembulin më të mirë se si duhet me dasht familjen, do me thonë. Edhe kam shumë dëshirë me qenë si ajo, me dhonë shembulin e saj, edhe me ruj gjithmonë atë afërsinë e gjakut, atë afërsinë e familjes, dashninë, respektin, afërsinë, se kjo është më e bukra e jetës, njerëzit që nuk e respektojnë familjen për mu, ndoshta kjo kohë ka sjell disa tjera modele familjare, por na jemi rrit me qatë modelin më të mirë që kur kanë ardhur bijat, se dhe sot që i ka motrat martume, do më thonë, është e knatësia më e madhe kur më lidhemi. Ka 5-16 vete, 19 vete, verës besa dhe 40, se i ka vllazë në gurbet e motra, dy motra. Shqipqete, do të dalë tash pak nëse ka mundësi të nga tregosh gjatë shkollës të mesme edhe përfundimi i shkollës të mesme. Mramjen e maturës më duke të keni pasën, dyqysh, nuk a keni majt, a jo, a si ka qena, koha, edhe di se keni qenë me një shtëpi dikona, po nga tregoh ma shumë, ma detaje. Po edhe mramjen e maturës, do më thonë, unë bajt ashtu formale, sepse shkolla nuk arriti ta organizoj për shkak se ishte një periudhë shumë e rëndë, dhe më thonë, para prakisht patur policore disa ditë, dhe e caktua me datën 31 maj vitit 1990.
3-4 klasë u organizum me shku me mbajt, si me thonë, njërë private, po them, në hotel grand, i këshim bo pagesat vetë, vesh me umbledh, me, do më thonë, a i takimi i fundit, mirë po, të njëjtën ditë, nga forcat policore serbe, u vron një student në bregun e diellit, dhe ne sa po ishim rregullu, ishim përgatitur për mbrëmje dhe u afrum para Hotel Grandit, reagun forcat policore, do me thonë, që të ngaz lot sjels, edhe gjithu detyru mu largu ashtu si mëjtëm, dhe njoni nga shokët e klasës, Arsim Ilozi, ai na tha mos u largoni se s'kishim telefon atëherë, po tha bënu ka 2 ka 3 tha dhe vazhdoni rrugës mbas teatrit deri te rruga e Gërmis ku e kishim shkollën, se unë kisha kthy shkollën atje në shkollën e mesme Gjin Gazuli tash atëherë ish Miladin Popovic. Dhe kum pas drejtimin programer dhe në drejtim të asoj rruge Arsimi ka pas shpinë. Edhe na tha, aty tha, do të mblidhemi në shtëpinë time, do të rrim bashkë deri në orët e mëngjesit që mos dalim natën, ka, se s'mund të ktheheni tash prej orës policore. Nuk e di as vetë, do të thonë, njeri i ri nuk din as me u tut, as kemi vazhdu qashtu ka 2 ka 3 persona, shoqet klasës, shok, edhe aty na ka prit nona e Arsimit, Zonja Hanëm Shohe Ilozi, një veprimtare e shquar e çështjes kombëtare, e cila na priti me aq dashuri edhe aq gëzim, nuk pavarësisht se ne kishim qajt edhe na u thy ai motivi i gëzimit që po e përjetojshim maturën. Tha, kjo është veç një sfidë në rrugën që ju e keni përpara, tha, hajdi rrini këtu, folni, qeshni, knaqnu deri në mëngjes, ajo ka gatu për sa kemi qenë 37 vjet apo 40, tash më kujtohet në klasë, ka gatu për gjithë, na jemi çu disa nga shoqet i kemi ndihmu, disa që kemi pas përvoja pak edhe në familje, si une për shembull, se edhe une di me gatu se qysh e vogël më ka dash prej nevojës, do më thonë jemi mësu gjithë, edhe deri në mëngjes kemi nejt aty, ajo na ka fol aq shumë si kur të ishim fëmijët e saj. Ju tha tash jeni maturant, jeni ma të pjekur, merrni përsi për obligime ma të mëdha, edhe për qenë student, edhe dikush nga ju tha do të martohet, do të krijoj familje. Po do të thonë në një kohë shumë, shumë delikate, kur po ndodhin në Kosovë shumë ngjarje politike dhe shumë trim po e lëshonin Kosovën, dhe ne e mbajmë atë kujtim kështu shumë edhe për zonjën Hanum Shohe, do më thonë gjithmonë kur e kujtoj mbrëmjen e maturës e kujtoj Hanum Shohen dhe atë ngjarje se si na priti me atë ngrohtësi. Ka njerëz të mëdhej, do më thonë që në momente të vështira njerëzit e mëdhej ndin me bo me ta lehtësu, do më thonë një dhimbje, një vujtje, një sakrificë që njeri u kalon. Për para gjithmonë ju kanë hap dyrët, sidomos në atë kohën e luftave, e maj men që i kanë majtën edhe kanë zhvillu mësimet edhe në për shtëpia, edhe ka qenë, me të vërtet ka qenë shumë shtirë. Por, në vitin 1986, filluat jo me poezit e para që keni shkruajtur. Cilat janë ato poezit e tua që keni shkruar dhe sa keni shkruar? Me thonë drejten, po, aty kam fillu dikon në klasën e 6, shkollës fillore. Zakonisht kanë qenë poezi sociale ose epike. Do të thonë, poezia epike është ajo që mu më flan më shumë, ndoshta nga mënyra se si unë jam rrit, do të thonë nga ato bindjet e mia, nga frymëzimet e mia, është poezia epike. Për atë kohë, të thash me fillimet e mia mu thy ai prezentimi i parë, do të thonë se pavarësisht që shkrova edhe guxova t'i publikoj në një mënyrë psova nga ato poezi dhe më desht t'i skajoj në një qoshe deri në një kohë tjetër, sepse për atë kohë ka qenë gazeta editore Rilindja, e cila të martë dhe me sa më kujtohet e ka pas rubriken për fëmijë
edhe aty janë botu disa nga poezit e mia, janë botu edhe në revistën Pionieri, revistën Mollkuqja, dhe disa revistat e tjera, por nga ai shkopi i mësuesës sime, unë me thonë drejten i lash anash, dhe deri në vitin, po i kam botu poezit e mia edhe në revistën Çlirimi, e cila ishte organi i Lëvizjes Kombëtare për Çlirimin e Kosovës, në cilën lëvizje unë isha antare që nga themelimi bashkë me motrën time dhe me disa familjarë, ndërsa botimet e para si libër i kam botu në vitin 2002, mbas luftës, thjesht mora guximin të përmbledhi se nuk ishte bashkë thjesht, është konsideroj se është një guxim. Kur ta botojsh një krim tëndin mos është i yti, atëherë ti ballafaqohesh edhe me opinionet, me kritikat. Por kryesisht ka marrë një kritik pozitive dhe kjo më ka dhënë edhe guxim që mos më undal. Domethënë i kam botu 4 vepra me poezi, edhe në disa, ndoshta vjetra, mund të them, jam edhe bashkautore, bashkë me poetë të tjerë. Do të dal tash edhe kam dëshirë të pyes. Me të vërtetë më ka lënë një përshtypje shumë të madhe. Ju keni kaluar në Zvicër. Kur keni kaluar në Zvicër, keni qëndruar një kohë, edhe pas një kohës jeni kthy, keni marr abetare dhe keni dërguar fëmijëve në Zvicër. Çka ju shtyni ajo? A mos ju shtyni do me thonë se prindrit e mërgjimtarve kanë punu edhe fëmija kanë mejt pak si keq, kështu që na trego pak më shumë të lute. Po të them drejten, vitin 1993 u përgosen tiso nga shokët e tonë, bashkë dhe primtarët e tonë të Lëvizjes Kombëtare për Shlirimin e Kosovës, dhe unë atë ku isha studente, në vitin 1991 isha studente e vitit të dytë në fakultet të ndërtimtarisë. Dhe më thonë, vitin e tretë u burgosen shokët e tonë dhe unë për të mosron në burg bashkë në koordinim me shosnin se si mund të ndihmojmë tash lëvizjen, mos të bim gjithë, unë kom marë rrugën e mërgimit dhe kom dalë, me qenë se para prakisht kam këndu në një shoqëri kulturo-artistike është quajtur Rinia, bashkë me motrën time Shyretën, kemi këndu këngë folklorike, kemi pas një talent edhe kemi zhvillu pak a shumë disa vite radhazi, atër ka qenë pa viza, patëm shku në Zvicër, në Gjermani, në Itali, kemi majtë disa koncerte, ka 2-3 muaj, edhe na ishim shumë të reja, kemi qenë antarët ma të reja të qëzënis, sepse kanë qenë shumë personalitete artistike të asoj kohë, si që ka qenë Fitim Domi, Mijaron, ka qenë Nëgjmedin Syla, ka qenë Shkurte Feza, ka qenë Azife Bunjaku, që kanë qenë shosnin tonë kur ne ishim në turne në për Evropë dhe kishim nejtë ka 2-3 muaj, gjatë pushimeve verore, kuptohet se ishim dzonsa dhe student, dhe unë në vitin 89, jashtu në punëtor shqiptar nga puna, ndër të parët ka qenë edhe baba im që e ka lëshu punën, do më thonë, pambarësirë se i ka pas 10 fëmi, e ka lëshu punën, nuk ka dashtë me ju bind ati regjimi. Edhe, po e them një detaj, e kishte ftu drejtori i kishnice, se sa të herë një sëpë, nuk më kujtohet të emri, edhe i ka thonë, a gjasmal qysh ku dëzën ti me lëshu punën, dhe të i ki 10 fëmi, adin që të vdesin fëmija uni. Po a i ka qenë atë që bindun në vetë vete për gjithë shka që ka dashtë dhe i thotë që rëthmit, thotë mi ka folë zoti, janë të mitë, thotë qëshi menagjoj, qëshi ushqej është punë e jam, ja thotë une nuk i bindem servisë edhe une sot e lëshoj punën. Tem të drejten kishim kalu një krizë ekonomike, sepse nuk ishte atë që lehtë, dhe në atë kur nuk du mos me përmend, po du qëllimisht me përmend, ka qenë organizu një aksion
nga shoqata Nën Tereza asoj kohës për të ndihmu familjet me shumë fëmijë dhe që kanë nxënësa dhe student. Sepse imagjinoni në atë kohë ishim 3 student dhe 7 nxënës në një familje. Ishte si një institucion në veti, domethënë, me gjithë ata fëmijë të shkollu. Në lagje kishim bisedu kush është familja më e rrezikuar në lagjen e spitalit për atë kohë dhe ju kanë tregu që është familja jonë me më shumë të antarë dhe që s'kishte asnjë të punësuar. Ne po jetonim vetëm prej tokës, se babaj me ka punu shumë tokën. I kemi moj 2 lëpë në atë kohë, edhe për ekonominë tonë familjare, do më thonë. Me bo ushqimin, mos me umbar prej shtetit, edhe ka nërë një familje e Sadri Kokolarit, se ma vonë e kom kuptu emrin. Ata ka nërë të dera dhe na i kanë prut disot hola, që asët nuk e di sa kanë qenë, po pra atë ku kanë qenë shumë dhe na kanë ndihmu. Ka qenë aksioni familja mbon familjen. Do më thonë shqiptarët e Macedonisë në atë ko ishin organizu për me ndihmu familjet Kosovë që po kalonin krizën nga që ishin përjashtu nga puna punëtorët shqiptarë. Edhe unë në bashkë bisedim me një shoktimin të asoj kohë, të i cili kishim banu në një kohë, Halit Amiti në Zvicër, ishte kryetar i klubit Emin Duraku, një klubi shqiptar, dhe ai më thashe si ta mund të vishta, është pa viza, unë po ta mundsoj me punu për me mbajt familje. Edhe thjesht, para prakisht u përjashtuva nga studimet, sepse isha në vitin e tretë dhe nga ato veprimet e mia, ndihma që isha mundu mjë dhonë studentve që u përjashtun nga konviktet, kur u bon helmimet. Kisha rronë sytë aty në njerëzve të servis që punonin, do më thonë, të UDB-s dhe më përjashtuan nga studimet. Ndërkohë u burgosin edhe shokët e tonë dhe unë mora rrugën dola në Zvicër. Atje natyrisht është dosh me punu një punë për ta mbajt veten dhe familjen time. Kam punu në një firmë kineze të ushqimeve bio dhe të shtuneve dhe të djeleve i kam pa fëmijët shqiptar që shumica prej tyre nuk flisnin gjuhën shqipe edhe pse ishin në 5, 6, 10, 17 vjeç. Prindrit më tregonin se shkojnë prej 6 dhe më nxes në punë dhe kthehen në ora 6 në rëmje. Apo s'ko më kushtu fëmijëve. Dhe duke qenë një aktiviste, e kom një shumë thellë, kom dhja dhimbjen e ty nëse si fëmijë të mbesin pa gjuhë, pa shkollë. Dhe në punën ku kam punu, ka qenë edhe një vajzë nga fshati, nga Suhareka, nuk Mushtesht, tani më kujtua, fshati Mushtesht i Suharekës, e cila ishte mësuse klasore, kishte kryu, do më thënë shkollën e lartë për mësim klasor, Sherife Kica, dhe ne biseduam bashkë se çka mund të bëjmë për fëmijët e bashkëdhetorëve shqiptarë atje, dhe organizuam mësimin për fëmijët e bashkëdhetorëve të shtunave dhe të djelave, do më thonë, kur s'punonim të shtunën, monim 2 ditë mësim. Kur punonim ne dhe të shtunën, s'paku 1 ditë në javë të djelave mbonim mësim. Do më thonë, gjuhë, histori edhe muzikë. Jemi mundu që përmes historisë dhe përmes muzikës, përmes këngëve, fëmijëve t'ju përcjellim, do më thonë, traditën, kulturën tonë shqiptare dhe jam thjesht jam e lumtur dhe ndihem mirë që pambashkësisht rrethonave në atë kohë që s'ka pas institucione, do më thonë kjo është bërë krejt mënyrë pothuajse private, e kemi marrë përsi për mënyrë vullnetare me dhoni kontribut modest për ata fëmijë. Wow, me të vërtet një historie shumë e mirë. Po, dhe do më thonë, dhe ndërkohë unë jam këthy, mbas 6 mujve. Ata kështë të pytone. Po, isha studente dhe
do më thonë, 6 muaj kom punu, 6 muaj jam këthy në Kosovë. Ashtu e kishim një farë termini, i kom marë abetarët, do më thonë, një valigje e kom marë e kom bush me abetarët dhe për të atërgu fëmijëve atje, dhe më vjen mirë që shumë prind pavarësisht obligimeve që kishin, do më thonë, na i besuan fëmijët e tyre që ne bojmë sa do pak në edukimin e tyre në aspektin kombëtar. Do kisha dalin tash edhe kam shfash një galeri me foto, me qenë se ju jeni aktiviste e madhe dhe pas luftës, kemi pa se ju edhe keni nejtën me disa ftyra publike, me njerë shumë të shuar, me artista, me shkrimtar, me deputet, me gjithkënd. Kështu që do dalmi në dritaren e tretë edhe do të shikojmë se qka, ja, tu kam përfshirë edhe disa prej antarëve familje që i kemi. Kështu që nga kisha pas dëshirës që ti shikojmë edhe të dim se qka ke punuar këto. Me qenë se ishte ku mi aftë shkurt për të bërë një prezentim kështu me fotografi, se kam me mira fotografi, i përzgjodha disa. Kjo është familja ime, i kam 4 vlozen, Gafurin, Muhametin, Muharrimin dhe Mentorin, dhe jemi 6 motra, Nexhmia, Kumria, Unë, Shyhretja, Hanifja dhe Borbuqja. Këtu janë një pjesë e familjes ime. Kemi qenë vitin e kaluar në vendlindje në Marec, në fshatin Marec. Është maj takimi i vendlindjes për herë të parë dhe është formuar edhe një shoqat, shoqata e Marecit, e cila do të punon që ky aktivitet të bëhet i përvitshëm, do me thonë. Kemi shpresa se do të mbahet çdo vit dhe aty thash se dikur kam këndu dhe disa nga miqtë mi e din se e kam talent dhe më lutën që ta këndoj një këngë. E, për... kjo fotografi, po na, me të vërtet edhe këta rrëm. Kjo është motra ime Shyhretja, kolonile e UÇK-së. Unë bashkë me Shyhretën jemi kyç në vitin 93 në Lëvizjen Kombëtare për Shlirin e Kosovës dhe kemi qenë dy atë ushtore bashkë me vlonë Muharrimin. Këto është baca me ide Aslani, komandant Plaku. Kjo fotografi e Jubja. Po, këtu është zonja Nexhmie Pagarusha në periudhën kur unë kam punu në vitin 2012 deri në 2015 në Universitetin Vitrina. Kemi dërku disa nga personalitetet, ndër të tjera kemi fillu me Bacen Adem Demaci, Nexhmie Pagarusha, artista, sportista, Safete Rukova, profesor Zimer Nezirje e të tjerë. Edhe këtu në një aktivitet kulturor, këtu isha në Shkodër para 2 muajsh në Universitetin Luis Gurakuqi në Shkodër. Kjo është një shkrimim lufta për luftën. Kam shkruar do me thonë se si ta bëjmë dhe një luft për luftën tonë, për UÇK-n do me thonë, kur u cenua nga të tjerët se punuan kundër nesh. Këtu është një balinë e revistës 77 që ka qenë artikull i vitrinës, Universitetit Vitrina, ka bërë një intervistimen. Këtu janë disa nga çmimet, mirënjohjet, shpërblimet e ndryshme të shumta që janë, ndoshta edhe me qindra, sepse janë shumë vite, mund të një jetë të tërë, ka mosha 6-17 vjeqare, kur kam fillu veprimtari, nuk jam dalë as njerë dhe kam një numër të konsiderushëm të mirë një. Kjo është Mirlinda, një nga shoqet e mia dhe poete shumë e re, jemi në Universitetin Vitrina. Këtu një prezentim imi në bibliotekën kombëtare në Prishtinë, edhe këtu pashtu. E, këtu baba për mështë. Kjo është baba e mi Smajli me nipin Kastriotin dhe mbesën Kaltrinën. Këtu jam në Prizren, në një nga përvjetorët e lidhjes së Prizrenit me 10 qeshorë. Kjo është motra ime e madhe në Gjmija.
jeton në Gjermani, tani është kthyer, domethënë, po ka jetu kohë gjatë Gjermani. Këtu jam duke dhe një intervist për media në Tiron, sa isha në si përfaqësuse e Universitetit Vitrina për Kosovën. Këtu është baba i Mismoli me besën i Ridën. Këtu po ashtu, kur kam deklamu poezinë e Gjergj Kastriotit, Skënderbeut, që ka qenë një poezi që është vlerësu më e mira me çmimin e parë në vitin 2018 në Prishtinë, në Tiranë dhe në Tetovë. Ka qenë shpall viti Skënderbeut këtu me Fatmir Makodhin. E kom pas Musafir Fatmirin. Virtuozin e çiftelis, është një mik imi dhe është bashkëbëndas imi, është nga Marici. Këtu në Institutin Alban Atik në Prishtinë, në një prezentim me lidhje në shkrimtarve. Këtu me aktorin e njohur Eshat Arbana në Tiranë, në një nga manifestimet që kemi mbajt atje. Po ashtu këtu me personalitetet shumë të, se po i shoh fotografit shumë të vogla, ndoshta nuk i dalloj ka njërë se kush. Gjithashtu këtu në lidhje në shkrimtarve të Kosovës, se unë jam edhe antare e karbonit të shkrimtarve për fëmija Gim Deva, këtu me profesorin Sazan Gurin, në një nga aktivitetet në Tiranë, këtu me Shprisa Goshin, këngëtaren. Kam pas fatin e mirë të takoj shumë nga personalitetet e jetës kulturore, këtu me vlonë tim Gafurin dhe dy motrat e mia, Kumrien dhe Hanifen. Këtu në një vizit në Turqi me Universitetin Vitrina, kemi pas disa vizita në Turqi, sepse mbanim kontakte për t'i që student atje për praktika mësimore. Këtu në Gjakov, vjetë kam fitu çmimin e parë për poezi, edhe këtu po ashtu. Edhe këtu është në Gjakov. Këtu është baba im dhe baba i nusës vllaut tim, do me thanë, me baba im me miqtë e vllaut, me mikun e ti. E këtu jemi një grupi bashkë luftëtareve, kure kemi ngrit flamurin, cilin e kam qëndis gjatë luftës në shpinë time në Prishtinë, këtu me Bacen Adem Demaçit, dhe ai flamur është ngritur i pari në Kosovën e Lirë me 11 qershor 1999, nga njësitet e guerilles Bia, dhe një ditë para se të hynin forcat e Kforit. Ne kemi qenë, do më thonë, njësitet e guerilles në përqëtet. Këtu jam në festivalin e poeteshave në Shkodër. Edhe këtu po ashtu, kuna ka pritur zonja Farida Zmioni, Ramadani, cila është kryetare e lëvizjes Gratë Frymojnë Vlera, një grua me një potencial të lartë, atletar dhe kulturor. E këto janë ato bashkëluftëtarët dhe kur e kemi gritë... E tashti, unë kam një dy pytje shumë të rëndomta. Po. Pytja parë është, ushtria si hy u kyqe në ushtrinë në qëllinë të artë Kosovës, u që kërë? Ajo ka qenë një ëndër e imja dhe besoj e familjarëve të mi dhe e gjeneratës ime. Vitet e 60-70 populli shqiptar ka kalu një krizë shumë të rënë, një errësirë totale deri në demonstratat e vitit 68 kur është protestu për flamurin dhe është leju flamuri kombëtar. Gjitha ato peripeci që po kalon të kombyën, edhe ne po kalon ju në përte, pambasë se ishin fmi. Ato frymzimet për cilat unë fola ma herët, që në familjen time është folë gjithmonë si të qlirohemi, si të bojmë ushtrinë tonë. Ato kanë qenë, si me thonë, e kemi prit dhe të momentin, deri sa të na vjen momentin konsolidu ajo ushtri dhe ne do t'jemi ndër të parë që t'kyqemi aty. Fillimisht tash ne jemi kyqë në lëvizjen kombëtare për çlirimin e Kosovës, e cila ka qenë një lëvizje
politiko-ushtaroke, e cila në platformën e saj politike ka promovuar tezën se nuk çlirohet kombi shqiptar pa luftë, pambarësisht se ishte themeluar lidhja demokratike e Kosovës dhe ai aspekti pacifist, do me thonë se mund të shlirohemi pretendimet, se mund të shlirohemi pa luft, për lëvizjen kombëtare, për shlirin e Kosovës, ishim të paqëndrushme. Ajo lidhja demokratike e Kosovës e ka dhënë kontributin e vetë në kohë të caktuar të themelimit të saj për një dy vite, mendojon, mjafton që Ibrahim Rukova e ka orientuar Kosovën drejt perëndimit. Dhe me rëndësi është orientimi pa ka rëndësi se sa kohë do të vinte deri te çlirimi i Kosovës. Prandaj nërsirën që përkalon të Kosova në ato vite, që nga pushtimi, do më thoni, vitit 1913, kur janë ndotu ka shqiptare, në periudat të ndryshme, Kosova ka pas lëvizje të ndryshme ilegale të cilat kanë luftuar për çlirim dhe bashkim kombëtar. Edhe lëvizja kombëtare për çlirimin e Kosovës, në të cilën ne ishim kyç, kishte të njëjtën platformë. Dhe për prej vitit 93 deri në vitin 97, kur ka dalë hoptas ushtria çlirimtare e Kosovës, ne qysh në mars të ati vitit 98, kur jenë bo masakrat e para, ne jemi kyç në ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Para prakisht kishim ne për 10 vite sa kemi punu në lëvizjen kombëtare për çlirimin e Kosovës, ku kemi punu në shpërndarjen e çlirimit organi lëvizjes kombëtare për ta ngrit vedijen e popullit, të më thonë në atë revist shkruhej për si do të arrim ne ngritjen ton kulturore dhe kombëtare që të çlirohemi, si të vedisojmë masat edhe studentore dhe të popullit për çlirim dhe bashkim kombëtar. Dhe do më thonë, ne ishim të përgatitur politikisht dhe emocionalisht për të hynë luftë. Dhe për 10 vite, familja jonë ka qenë një lloj bazë, mund të quaj, ku janë mbledh, janë taku dhe janë kry shumë pun të lëvizjes kombëtare për çlirimin e Kosovës nga shumë aktivistë dhe veprimtar. Dhe do me thonë, duke qenë se e kishim bazën tonë në shtëpi, ku pregaditeshim si për aspektin politik, ashtu dhe për atë ushtarak, për neve ishte krejt e qartë dhe e thjesht për të kyç drejt për drejt pa asnjë lloj dileme. Lëvizja kombëtare për çlirimin e Kosovës është udhëhequr nga ideologu, strategu, poeti dhe adetari i shquar tani dëshmor Bahre Fazliu. Ai ka qenë ndër njerëzit më të përgatitur si në aspektin intelektual, ashtu edhe kulturor dhe kombëtar që unë kam njohur. Dhe në ato vite, Gazeta Çlirimi ka botu të përmbledhura artikuit e Bahrit në dy vëllime. Ky është vëllimi i parë, si janë dy vëllime, misioni i çlirimit, në të cilat, do më thonë, Bahri Fazliu me shkrimet e ti ka ngritur vedijen ton kombëtar dhe qytetare se si nuk do të mund të çlirohemi pa luftë. Dhe lufta, pavarësisht se ishte shumë e pabarabart, shumë e padrejt, shumë e dhimbshme, ishte e pa evitueshme. Këto do më thonë janë dy veprat e Bahri Fazliut ku i kanë përmbledhur artikujt e ti për 10 vite me radhë se si ai me kohë e ka ditë dhe ka shkru se Kosova nuk do të mund të çlirohet pa luftë. Gjatë vitit 98, nga komanda e guerilles Bija, në të cilin ishim të kyçura, unë isha e angazhuar që të
qepi uniformat e ushtrisë lirimtare të Kosovës, do më thonë ishte shtatori, tetori vitit 98, kur më ngarku kjo detyrë dhe e mora me shumë knaqësi, do më thonë ishte e nderume se mua më përzgjodhen, më besuan që të qepi uniformat e ushtrisë lirimtare për njësitet policore ushtaroke dhe në atë kohë i kam qëndisur 250 par uniforma, kanë qenë ato si kombinizonat zeza me 7 pal gjepa. Dhe ndërkohë, 7 muaj radhazi prej masakrave të para, në Qires dhe në Likoshan, në familjen tonë janë strehuar ofër 50 të shprëngullur nga zonat e luftës, se ne kemi shpi në lagjën e spitalit në Prishtinë, dhe janë strehu në familjen e babes tim, do me thoni Ismail Kosalcit, se atër ishte gjallë. Dhe për 7 muaj, jemi mundu, do me thoni, me ju shqy, me i vesh, me i mba, sepse atë erdhen nga lufta, dhe pambarësisht se në Prishtin ishim ofër 450 ushtar ilegal të quaj, se ne popunonim gjithmonë në ilegalitet, dhe ishim angazhuar që të mos të mbronim që ne të mbroni popullatën e krye qytetit që mos të bëjnë do një masakër e madhe. Edhe fatkeqësisht në fillim të vitit 98, në maj të vitit 98, ranë në altar dy nga themeluesit dhe krerët e lëvizjes kombëtare për shlirimin e Kosovës. Me 7 majt vitit 98 në Trekonshin, Kosovë, Malizi, Shqipëri, në bogiqet të plavës, ra heroikisht Bahri Fazliu, kryetari i lëvizjes kombëtare për shlirimin e Kosovës, dhe me 14 majt vitit 98, në lagjën e muhaxherëve në Prishtinë, ra heroikisht në ballafaqe me forcat serbe, komandanti i njësitit të parë, Gueril Recep Mala në Prishtinë, heroi Agron Rahmani, trupin e cilit ka arritur ta ndjerë të gjallë bashkëluftëtari Yn Fatmir Humolli dhe është varrosur me nderime të larta nga një numër relativisht i madh i qytetarëve për kohën kur po flasim. Të njëjtën kohë du ta përmendi edhe një fakt se edhe në Prishtinë bëhej një luftë e heshtur, mund të them, dhe kishte njerëz të armatosur që po përpiqeshin të mbronim civilët e pa armatosur, dhe ndërkohë kemi pas një rast shumë interesant kur u masakru familja Deliu në spitalin e Prishtinës, e kanë sjell një grua të masakruar, Bedrie Deliun, të cilën familja ime në bashkëpunim me Këshillin për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut ka arritur ta nxjerr kufomen e saj nga spitali dhe kemi varrosur në varrezat e tona të lagjës spitalit. Ajo ishte e masakruar, dhe më thonë, njërën ma barbare. Dhe bashkëshorti i saj, Muhamed Deliu, i masakru, po mendoj i torturuar edhe ai shumë dhe i kishte humbë familja në atë kohë, pavarësisht gruan që e kishin mbyt, ai nuk dike ku i ka fëmijët. Ka qenë i strehuar në familjen tonë, ka nejtë 7 muaj, edhe baba ime ka marë, e ka mështjel në lëkur të qingjit, dhe më thonë, për me mujt me i shëru ato plagët, ato tortura që i kishte përjetu nga forcat sërbe. Ishte kohë kur tash prej shtatorit vitit 98, unë mora shtator të torë mura përsi për qepjen e uniformave, pambarësisht se i kishim ofër 50 vetë familje, të më thonë mura përsi për një rëzik shumë të madhë, i rëzikova krytë familjen, edhe më kanë dihmun një nga shoqet dhe fëqinjet e mija, Bahtie Berisha, ishte një grua në mosh atëherë, por gjitha të uniforma i kemi qep në një dhomë me makina mekanike
sepse nuk doishim me dit kërkush nga as nga familia, do më thënë, ka dit vetëm baba im. Mbylleshim në dhomë, do më thënë, për mos me dit se i kishim gjitha ta njerës të familje, dhe nga frika se dikush nga dëshira e mirë, do të thëtë se shepsit ja po e krynë këtë punë, do më thënë, nuk kemi desht me rëziku, edhe ndërkohë unë ka marrë për si për edhe në nëntor vitit 98 me 26 nëntor nëse nuk gaboj. Në familjen tonë erdhi kryetari i atëhershëm i Lëvizjes Kombëtare për Shkrimin e Kosovës, Valjon Murati, i cili kishte një punë në kryeqytet dhe më tha, çka tha, sikur çlirohemi nesër, tha se as flamur nuk kemi. Edhe unë e kom marrë për si për, do më thonë, me qep, me qëndis flamurin pasi i krytëm uniformat. Nuk ishte let me gjithë materialin, kam shku në njërë ilegale në Shkup, rrugve të malit, kuptohet se, do më thonë, Kosovë ishte vështirë me kalu kufirin në njërë legale. Kam kalu ilegalisht në Shkup, kam ble materialin, i kam ble 70 fytza me pejt zi, edhe kam fillu e kam qëndis flamurin, dhe me uniformat dhe flamurin bashk me i kemi dërgu në fshatin Zlosh me 14 janart vitit 99. Wow. Do me thonë, a dit të nesër më në kemi ndëgju për masakrën e Reçakut që kishte ndodhë. Do më thonë, gjithë shka ka ndodhë në koherencë me kërkesat që i ka kërku koha. Dhe ndihem e nderuar që kom pas nderin edhe fatin të jem pjesë e ushtrisë. Dhe ushtria shqiptare e Kosovës, për mendimin tim, është krye vepra e shekullit 20 dhe fillim shekullit 21. Është krye vepra e kombit shqiptar, sepse lëvizja ushtarake dhe qeta ushtarake ka pas edhe në periudhat të ndryshme, edhe pas luftës dytë botërore, por kjo ishte, si me thonë, ajo kurora ku bashkuan gjitha levizje, gjitha përpjekje, gjitha sakrifica dhe kulmuan me ushtrin qlirimtare të Kosovës. Me të vërtet të bisedoja me ty, kisha pas dëshirë të nalëm edhe një 3-4 orë, edhe një njavë, ose djavë, me të vërtet se ka materiaj shka të duhet nga ju, por për fond kisha pas dëshirë një mesaj për diasporën edhe të natush të shka për fond. Kombi ynë fatmirësisht është ende i ri për nga mosha, pavarësisht zhbërjeve që kemi pas, torturave, masakrave, zhdukjeve që armisht tanë fatkecësisht, fqinje tanë fatkecësisht agresor na i kanë bënë dërshekuj, po arrim të jemi ende një popull i ri. Edhe mërgata shqiptare gjithandej në përbot, veçanarisht në Amerikë dhe miqtë tanë, do më thonë, ka qenë mërgata shqiptare ajo që ka ndiku me i bind edhe kongresment Amerikan nga Joseph Diobardi e të tjerat me radhë që nga vitet të 90-ta që çështjen shqiptare e kanë trajtuar në Kongresin Amerikan dhe aty janë marrë vendime të mëdha për intervenimin e NATO-s në Kosovë. Do më thonë, generali Wesley Clark bashkë me shtetet tjera të Evropës dhe ju jemi fort mirë njës gjithë bashkat detari shqiptarë ku do në botë që e ka derë një pik loti, që e ka derë një pik djerëse për Kosovën. E ka me djerësen e tyre falë mërgjimtarve, kemi arrit me u furnizu edhe me armatim, dhe më thonë mbështetja e tyre edhe morale, edhe financiare, edhe materiale. Pambarësisht që njerëzit që kanë qëndru në Kosovë për mua janë heronj të gjallë të gjitha kohërave. Ka qenë shumë e vështirë me ndajtë këtu në një agresion aq të tillë, por do me thonë edhe mërgata, edhe popullata që kemi ndajtë mrena e kanë, si me thonë, e kanë gatu bashk atë bukën e lirisë dhe unë
kam një mesazh për gjithë mërgjintarët që kudo qofshin të përpiqen të arruajnë gjuhën, të arruajnë traditën dhe kulturën tonë të bukur shqiptare. Dhe të përpiqemi të arruajnë atë dheun tonë, shtetin tonë që e kemi fitu me shumë, shumë sakrifica, me shumë përpjekje, me shumë gjak, jo si popujt e tjerë, sepse disa nga popujt botërorë dhe janë zhdukur, ne pavarësisht nga gjithë këto tortura, nga këto luftra të ashpra, të gjata, të pabarabarta, ne arritëm të mbijetojmë dhe shpresoj që do të arrim, do të dim të arruajmë dhe të ambrojmë identitetin ton kombëtar këtu dhe kudo në botë. Zonja Shevqete, faleminderit shumë, ishte kënaqësi e madhe që sot të patëm në bisedën tonë spontane këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës, me qenë se emisioni jonë do transmitohet edhe në televizionin Kultura Shqiptare këtu në Amerikë, dhe do të ketë populli jonë shqiptar këtu në Amerikë të ndëgjën këtë story të bukur, këtë rrugëtim me të vërtet në shqiptarët kemi mësuar që të kalojmë batica dhe zbatica, por në fond ja dalmi, sidomos gjithmonë. Po, kisha pas dëshirë edhe në fond do të transmitojmë edhe një këngë tonë të bukur që e ke kënduar. Votra, ni cu norba.
deshta t'ju them, falim derit shumë, shumë, dhe mirë në dëgjofshim herave tjera, të kemë një historia dhe pak më gjatë dhe më të bukur se me të vërtet ka. Edhe një deshta më pyt, ku mund njerëzit t'i gjenë këto librat e juaj këto që keni botuar, edhe ai keni? Të them të drejtën, ne punojmë me karbonin e shkrimtarve për fëmija Akim Deva dhe i kemi shpërndar shumicën e për bibliotekat e qyteteve të Kosovës dhe në disa qytetet të Shqipëris, Macedonis dhe Preshevës. Librat e mi mund t'i gjenë të unë. Nuk i kam dërgu në për biblioteka, është vështirë me jina të rjetin e shqitje se libri, dhe më thonë janë disa procedura dhe janë disa njerës që nuk lejojnë shumë e ka një farë jetit vetën, dhe më thonë librat janë vetëm të unë. Atëherë, pra të ndëruar, dhe gjuhës mund të gjeni edhe librat t'i bleni ose t'i meni nga zonja Shqipqete Gosaci. Edhe një falendroj edhe... shumë, Noli Show, dhe vjen shumë mirë që shqiptarët janë të integruar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kanë edhe televizionet të tilla ku prezentojnë vlerat tona artistike, kulturore dhe kombëtare. Ju uroj shumë suksese dhe u pafshim dhe u ndëgjofshim për të mira gjithmonë. Faleminderit. Gjergj Kastrioti Skënderbeu, Parzmore Çeliku, në Gjoks të Evropës. Gjergj, ti ke lesi një burim drite, si uj i bekuem bi një shkam të qam, mbëltove paqe me shpate u dhim në për Evropën e përdal. Kur të morën Gjergj, zemrën e len prerë, flokës, marua shnan kur t'i kthejnë atokës. Asker në natol u bane ma i miri ushtarë, djallë shqiptarë. Gjergji i nonës që sta parë litën, princa të arbrit të patën betim, edhe Marica që ta mbajti besën, arbëris Gjergj ju pa flijim. Edhe Nora Kelmendit që shkoj pashës me thit në shokë, ta nëzup hapun e krejt qikave që bajlozat i qënderuen agimeve të nëzime. Tu i na mungue për pes sheku i Gjergj, i lirikun në e banë Balkan, eron nër Turk, nër Shko, nër Grek e Bugar, e se ti bre Gjergja në betëm Shqiptar, se t'ka ndalë të djemë të ligjë, Hileqar, Lakmitar, Rënca, Qyqar e Trektar, që migjat ti kanë bë pike pes e toka ti kanë qinë në bazare, që nuk kanë as marë, as mshirë, të nderin Gjergje fitoj, ku shpagoj ma lirë. As të voli Gjergj s'po muj me tarë, se s'kom qka të thëmë. Erva në qilë, o vla me folë me ty, mos u ngofsh, mos më leme u këthy, në lëmë të ri me ty, se ata zemrat në i kanë thy, se kërkush Gjergj mos po ngon, kërkush kërkonin mos pedon, e me e keqja, kush kujna Gjergj, mos po i beson. I lirikun Balkan të kanë bo, me që e dorë vlo mi vlo, ata që me sytë shqiptarve skulptura kanë bo, e me kryet tyne që në kalo. Specialist Ersirash, që me dritë o Gjergji pa të vro. Erban qil o Gjergji me të rëfy, me t'i thonë krej që ka kom zemër t'u i pon sy. Veç të rrugë Gjergji kena shtruë, e ka dojna mujna me shkue, veç jo atje ku ti ke dëshirue, në Evropën që parzmore në gjokës ju pa të bo, e pa të pështuë. Ah, bre Gjergji, folë ma një fjallë, me vetë ti ma jepe një urdhër, ondrat zhgondra me na u bo, bit me t'u bashkue e Shqipni zot me i galë, se edhe vet jeta Gjergj ka pas lakmi, me jetu e me vdek si ti. Edhe një qka Gjergj, amanetin ta kum krye. Me dur të mija që ndis flamurin ta kom, e ndur të djem veja kom don, e ata s'po din ku e kan lon. Atë shumë sheku i Gjergj na ke mungue, plët flamuj mbi arbri kan value,
veçiliti Gjergj ka munguar.